Saudite, pa edhe nga sultana dhe Asukova, pa edhe nga halifët, deri në kone profetet e deri në ditë e sotme. Kërësisht janë gurë të në cilën janë shkruetur në temi ajete kuranore, që i takojnë epokët ndryshme, më te për turqit të cilët janë marrë më temi me kaligrafinë dhe më zbukurimin e dy vëndën të qenëta. Një përshme si lexojmë në përshme kjo pjesë e këtu e këti gurit, banë shënimi që njëri nga sultanët e memlukve, që ka dhe emrin e tij, afërsisht 500 vite më para kalon si shenjë vetë ku ka bërë punime në Çabe, kalon atë në emrin e tij dhe çfarë është bërë rekonstruksion Çabes. Ky Kur'an i takon një nga 6 Kur'anit që shkruan në epokën e Uthmanit. Koleksioni i Kuranit nuk e njoh, ka qenë vetëm një kopje, ndërkohë që në kohën e Uthmanit, për arsye para tij edhe Bubekrit, atë në përluftë betejë po vdisin hafizat. Dhe Kurani po ikte si ishte memoria e njerëzve. Tash njëri prej këtyre kopjeve është rritur, kjo është një Kur'an që i takon epokës së Uthmanit, nga të parë. Epokës së Uthmanit, i Hijri, i bi një ka dalë aty. Në Osmanë radiallahu anhu ka qenë në vite shekullet 12, shumë ka fillon të lojë, shumë ka vite pas 10 profetës ose. Pra, jo më shumë se 15 vjetë. Osmanë ishtë djali Erturulli. Jo më burë, jo Osmanë Gazi, Osmanë... Nuk flasëm, themi për khalifën e profetit. Kemi profetit, kemi Bubekrin, Omerin, Osmanë. Jemi kërësisht 15-20 vite. 15-20 vite, jo më dekës profetës ose. Pra, Kurani, le themi, ka një gjatësim për 1300 vite. Ky është origjinali? Është origjinali. Çu ka qenë Kurani që e shkoi? Po shikoni veçoria e Kuranit atëherë ka qenë pa zanore dhe le të vendos dhe pa shenjë aty më saktë. Do nuk shenjë fiksimi. Ka qenë